I dërguari veçantë për dialogun mes Kosovës e Serbisë Miroslav Lajçak do e vizitoj Prishtinën të martën më 30 janar, konfirmohet nga burimet mirë të informuara në Bruxelles. Lajçak do të duaj të takohet me përfaqësuesit e institucioneve vendore, ndonëse akoma nuk ka konfirmim nëse do mbahet një takim në mes tij dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurtit. Ndërkohë bëhet e ditur se tashmë është konfirmuar mbajtja e takimit me zëvendës kryeministrin, njëkohësisht kryenegociatorin e Kosovës, Besnik Bislimin. Një ditë më herët, përkatësisht të hënën më 29 janar, Miroslav Lajçak do ndalet fillimisht në kryeqytetin serb Beograd. Tashmë ka konfirmim zyrtar se ai atje do takohet me presidentin e Serbisë, Aleksandar Vučić. Është kjo vizita e pare të dërguarit të veçantë për dialog në këtë vit. Kjo vizit gjithashtu po zhvillohet në periudhën kur procesi i dialogut është duke vegjetuar. Pas 14 shtatorit të vitit të kaluar nuk ka patur më takime në nivelin më të lartë politik në kuadër të procesit të dialogut. Ishte ky takim i cili njëkohësisht shfaqi tensionet mes kryeministrit të Kosovës dhe vet Lajçakut, të cilin ky i pari akuzoi se ka humbur neutralitetin. Vizitat që do i bëj Miroslav Lajçak si në Prishtinë ashtu dhe në Beograd, do jenë rast që sërish të kërkohet nga palët që të zbatojnë të gjitha pikat e marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve, përfshirë dhe aneksin e saj. Në Kosovë